80% e tokave bujqësore në anën e malit janë nën pushtetin e ujit, kështu është shprehur kryetari i kësaj njësie Arben Ceni, i cili tha se kjo situatë vjen nga shkarkimet në hidrocentrale, ndërsa askush nuk merr masa në ndihmë të banorëve. Sot mbas një javë kemi të njëjtën situatë me një sipërfaqe të madhe të përmbytur, janë rreth 1200 hektar në këtë moment që flasim. Kemi një rënje të lehtë nivelit ujit, por nga ana agronomike, dhe më thonë, si përfaqja tokës është një 1200-1300 hektar. Duhet të theksoj, sepse ne kemi rrëth 1560 hektar tokë bujësore gjithset. Pra logaritë kemi gati rrëth 80% më tepër tokë e përmbytur. Sidomos në fshatin Muriqen, e cila mund tjetë rrëth 90 gati 100% tokë a Muriqenit e përmbytur, fshati Oblik gjithashtu, dhe fshati Obët, i cili është problematiko edhe për nga izolimi. Lumi buna për shtratit del vetëm nga shkarkimi nga hidrocentralet. Nuk ka prinje, si që diskutojmë këtu, prinje e licenje, kjo nuk ka në vëllas i herë. Në qosë ashtu ju keni intervistu përveç me edhe banor këtu, në qosë një banor del edhe që në përmjëtën për prinje, në kërkojnë njës publike, por është pa falshme, kjo është vetëm nga kësë menagjimi i hidrocentraleve. Ceni tha se këta banor janë gati të nënshkruajnë peticion pasi deri tani nuk ka patur një projekt afatgjat për zgjidhjen e situatës së përsëritur. Ne kemi drejtën e Zotit, duhet të them, që të kërkojmë që ne të dëmsh problemi. Për mendimin tim nuk është më faj ose turp që jena të përmyt, po tash është krim, njerëzit të pëmarin e masa tjera, nofta do të ndihën, nofta do të bojnë edhe një peticion të fuqishëm dhe të rgujnë në organet e drejtësisë, sepse nuk kam e gjatë tjetër. Është e pa falshme, duhet bëhet peticion, banorët hedhin tonë firmat, përveç anës malit kena edhe njësi tjera të cilet, për momentin edhe tonë dojë që e këto, ti drejtohemi edhe të kërkojmë drejten tonë, sepse kjo tokë që ja ku jemi është të këtyne, e kanë përfitu edhe me ligjin 7501, ka kanë edhe në reformën agrare para 46, tana është tokë atyne, tu kanë jetu, tu kanë linë, gjem drejten. Katastrofike ka konsideruar një fermer në Muriqen situatën, a i tha se i gjithë investimi ka përfunduar në nuaj, dërsa kërkojnë ndihmën e shtetit për të shmangur falimentin. Unë kam diku 60 dilim tokë në bëtë, 6 hektar tokë, në Muriqen kam 10 mjellu 25 dilim, 2.5 hektar të mjellu në grunë, në rata 4 i ka qitë fare të kërit, 9 jonë prepsat në nuaj, këtu në bëtë, kena edhe lëllium të mjellun edhe atë po dihet se s'ke ku a merë. Unë kam 15 krejnë lopë dhe mështjera, me bazë është i mure jena katastrofë. Se nga kena menu se unë kam mjellë diku 1.5 hektar lëllium edhe me tarë kena logurit për miqit për i dimit. Edhe që kena mlelë gjatë verës. Shto presim në i një mes, në i koncentratës e në i gjellë, është një katastrofë, vesh kur dush mi qënë teqe. Kja në demoralizën jeshtë maset, kja po në bënë drejt shkatrimit, drejt hekjes. Kur i kanë hekë shumë njëca, dhe na që mundohna me majtë me shpirë në përdham, dhe na dëderohna mi hekë. Tu po dihe se kja po kalen në rrugë kalimit këj ujë i për shdo vjetë, të to ka dalin njështë funksionit. Një vjetë në raftë ujë duhen 5 vjetë marë në fije. Aj që është agronome, din se që, se si bohen tokat. Dalin me aciditet, nuk e nafin e sprëllimin, dhe kja është posna një majhteti në jenet falimentu.